Një aksident i rënd rrugor ndodhi gjatë mëngjesit të së dielës në aksin rrugor Levan dhe Pelen. Si pasu e këti aksidenti, mësohet se humbi jetën një ri 27 vjeçar nga Burele. Gjarja ka ndodhur rreth orës 08:40 në afërsi të fshatit Buzmadh në Cakran, atje ku mjeti tip Hyundai me drejtues shtetësin Klevis Banavia 25 vjeç nga Burele, ka humbur kontrollin duke dalë nga rruga. Për pasu i ka ndëruar jetë pasagjeri, Elian Haliti 27 vjeç, banues në Burel, ndërkohë që ndodhet në kujdesin e mjekëve në spitalin rajonal të Fierit, pasagjeria tjetër, Elsa Milkurti, 21 vjeçe, banuese në Mat. Pamjet nga spitali Fierit tregojnë edhe shokun që kanë pësuar dy të lënduarit. Në vendin e ngjarjes, mbriti dhe policia qarkullimit rrugor, e cila po heton rreth rrethanave të aksidentit.